Burgu në Gjilan është në dispozicion për të burgosurit e huaj të cilët dërgohen nga Danimarka aty sipas marrëveshjes së lidhur në mes të dyja shteteve në prill të vitit të kaluar. Zëvendësdrejtori i Përgjithshëm i Shërbimit Korrektues të Kosovës Ismail Dibrani ka thënë se ka mjaftueshëm hapësirë dhe kapacitet në institucionet korrektuese për të burgosurit e huaj. Në intervistë për EO ai ka shtuar se aktualisht janë rreth 1800 persona në qendra burgimi dhe paraburgim në Kosovë. Sot kur po flasim i kemi 1110 të dënuar dhe 600 të paraburgosur. Zakonisht kjo shifër varion 1700 deri në 1800 persona që mbahen nga institucionet korrektuese dhe paraburgim, ndërsa kapaciteti në institucionet tona është 2800, pra kemi mjaftueshëm shtetër të lirë për dallim për shtetasve të tjerë. Si rezultati i kësaj dhe vlerësimit të nivelit të trajtimit të personave që mbahen dhe rritjes së standardeve të larta evropiane, Danimarka ka bërë kërkesë për të marrë pjesë në një burg me qira. Natyrisht në këtë burg do të punojë dhe stafi ynë korrektues dhe përveç të mirave materiale që do të përfitojnë nga kjo marrëveshje, ne pritet të marrim dhe praktikat më të mira të shtetit danez, sepse në burgun e Gjilanit do të zbatohet rendi shtëpiak danez. Sigurisht që guvernatori do të jetë danez, por drejtori do të jetë kosovar. Natyrisht edhe stafi korrektues nga Kosova u shpreh ai.